Të shtunën e 16 nëntorit, Partia Socialiste zgjedh nëpërmjet parimit një antar një vot, 703 delegatët që më pas do të zgjedhin forumet e reja drejtuese të saj. Sekretari i përgjithshëm i Selisë Rosta Oland Balla në një dalje para mediave dha edhe detajet e procesit që do të zhvillohet. Ditën e shtunë përmbyll fazën e parë, atë të zgjedhjes drejtpërdrejti nga antarësia e Partisë Socialiste përmes parimit një antar një vot, të më shumë se 703 delegatëve nga të 61 bashkitë e vendit dhe po ashtu në një pjesë të degëve tona në emigracion do të ketë zgjedhje edhe ditën e shtunë, por për emigracionin ky afat do të vijojë edhe përgjatë muajit nëntor. Risi në këtë proces do të jetë fakti se për herë të parë në një nga ambientet e Partisë Socialiste do të testohet votimi elektronik. Këtu në selinë e Partisë Socialiste në një prej sallave do të ketë një qendër votimi të posaçme për një nga njësitë e Tiranës ku do të ketë votim tërësor elektronik, pra do të testojmë për një sample, pra për rreth 800 antar të një prej njësive të Tiranës edhe votimin elektronik, nga i cili do të kuptojmë edhe fizibilitetin e një votimi tjelë për të testuar më pas edhe në votimet tjera. Si pas Ballës, votimet brenda partive janë një mundësia artë për demokracinë e brendshme dhe lirinë e zgjedhjes në forumet drejtuese.